E më thot Kundreti: "Merre diplomën tani, ta gëzosh, fute gjithë natën në një gotë me ujë, dhe të nesërmen pi lëngun." Ua, sa cinik. Po pse? Edhe kishte të drejtë. Po pse? Po ç'mu desh? Ja, e ke gabim. Jo, Vetëm jo, për shkollë. Diploma tashi nuk të duhet për gjë këtu dhe nuk mu desh me vërtet. O njerëz, S'ma ka kërku njeri e kam pas diplomën. Amanet nga babi, vetëm shkolla të ndi. Jo, nuk e kishte ke shkolla e ishte. Po, pse? Ai e adhuronte shkollën. Po. Pi lëngun kësaj akademisë, pi lëngun Po, kësaj pse? dhe diplome. Jo, s'është e vërtet. Kishte marrë fund moza, mori fund. Jo, nuk është Ka ashtu marrë fund çdo gjë. çdo Jo, gjë. jo. Ka marrë Po ju fund them çdo njerëz, gjë, sistemi ju arsimor lutem. Në Jo, Shqipëri unë ka arsim marrë fund. punoj, nuk jam dakord fare. Teatri në Shqipëri ka marrë fund. Absolutisht, Kultura ka marrë absolutisht. fund. Jo. Shkollojini kalamajt sa më Shkollojini, shumë. nuk është e por, kundër shkollës por, njeri. i bëj thirrje gjitha moshave, deri ke edhe më shumë se sa unë. Në Francë edukojnë marrin universitetin e dytë, të tretë, ju lutem, Nuk ishte kundër dia shkollës është Kundreti, ekscelencë. Përkundrazi, ai Ekscelencë. ishte Ka bërë një shaka. Ishte nuk njeriu e më i po. rëndësishëm i Jo. shkollës aty dhe ishte Ju kokë. lutem, unë një gabim kam bo, desha me e shit shpin me çu fëmijët në Harvard, po nuk më la im shoq, tha jo, i çova prap shkolla.